Majoranca socialiste do të vijojë angazhimin në parlament, në seanca dhe në komisione pavarësisht vendimit të opozitës për bllokim të tyre. Në mbledhjen e grupit të Partisë Socialiste, deputetëve të shumicës i u dha porosia që të shmangin çdo përplasje me opozitarët. Do ta vazhdojmë jetën parlamentare dhe komisionet, natyrisht në zbatim të rregullores, është zgjedhja e opozitës nëse do të marr pjesë apo jo. Paragjykojmë deri tani s'ka qenë nevojshme të ketë mbledhje online. Peleshin nuk mundi të jap një përgjigje kur u pyet mbi vendimin e demokratëve për ndërprerjet e marrëdhënieve me majorancën në kuvend. Nuk e kemi kuptuar mirë vendimarrjen e opozitës, nuk e di se ç'do të thotë ndërprerje marrëdhënieve institucionale me majorancën. Shpresoj të mos përkthehet si bojkot, nuk është përmendur kjo fjalë. Bllokim gjithashtu nuk e di ç'do të thotë. Nena qëndron mbi krye ligji, procedura, rregulloria, të cilat ne, opozita dhe çdo shqiptar duhet të zbatojë. Zyrtari i Lartë Socialist nuk komentoi qoftë edhe në aspektin personal dënimin me burg të kolegu demokrat Ervin Saliani. Padyshim që kam qëndrim personal, por nuk jam këtu për të folur personalisht. Po insistoni që unë të komentoj një vendim gjykate të formës së prerë tashmë. Mund të them vetëm kaq që vendimi nuk ishte një gjë e re, por ishte një, si më thënë, një lënie në fuqi e vendimit shkallës së parë. Por nuk e marë për sipër, nuk do të bëj asnjëherë që të komentoj një vendim të gjykatës apo të organeve të tjera drejtësisë.